Historia e handballit të Kosovës nis që nga viti 1948, kur u themeluan skuadrat e para të handballit të madh, siç ishin Milicionari, Jedinstvo e Gjakovës, Buduçnosti i Pejës, Treqa e Mitrovicës, Kosova e Prishtinës, Metohia e Prizrenit që më vonë merë emrin Partizani. Të gjitha këto skuadra bën gara gjatë periudhës së viteve 1948 dhe 1949. Ndërkohë, handbolli i vogël në Kosovë paraqit gjatë viteve 1950-1951, që zhvilloi nëpër salla si pjesë e handbollit të madh. Deri në vitin 1964, handbolli ishte në kërkim të identitetit të vet, duke dhënë kampionët e një sporti që po merrte për masa më të gjera zhvillimore. Gjatë gjithë kësaj periudhe, handbollin e luanin lojtarët që njëkohësisht ishin të pranishëm edhe si futbollist, edhe si basketbollist. Ishte kjo një realitet që aso kohë ndodhte në mbar rajonin, pra edhe në Kosovë. Handbollin e madh në Kosovë e solli Bardhyl Zajmi, që gjithashtu kishte merita edhe për sportet e tjera. Pikrisht në vitin 1950, nisi periudha e handbollit të madh në Kosovë. Për krah Bardhyl Zajmit ishin edhe Xhavit Spahiu, Masar Begolli e shumë të tjerë që ndihmuan për zhvillimin e këtij sporti gjatë gjithë periudhës sa ishin veprues. Janë të shumë emrat që e bën historinë e handbollit në Kosovë. Po thuaj që të gjithë dolën nga skuadra e pare themeluar në vitin 1953 në Prishtinë nga Xhavit Spahiu, aso kohë mësim dhe nësi lëndës e edukatës fizike në Normalen e Prishtinës. Për këtë skuadrë kanë luajtur Bedri dhe Masar Kabashi, Ilias Sina, Breznica 1 dhe 2, Ruhi Shala, Halil Alitemaj, Kamber Kabashi, Gjemail Kasumi, Nazmir Eshica, Sokol Dauti, Arsim Femiu dhe Skënder Lamaqema. Xhavit Spahiu mbizotroi prej vitit 1954 e deri më 1959, duke qenë 6 herë me radhë kampioni Kosovës. Më 27 shtator të vitit 1959 u bën mbledhja e parë e Këshillit Handbollistik të Krajinës me përfaqësuesit e skuadrave. U vendos që kampionati të filloj më 27 shtator të vitit 1959. Shekullin 21 për handbollin e Kosovës ka rëndësi të veçantë. Kreu i Federatës e Handbollit të Kosovës që për disa vite resht e drejtoj, Mexhit Devaja, ka arritur sukses historik që pak kush e kishte pritur. Qysh nga vitin 1998, por më fuqishëm gjatë vitit 2004, u intensifikuan përpjekjet për ndërkombëtarizimin e handbollit të Kosovës, përkatësisht pranimin e Federatës e Handbollit të Kosovës në Federatën Ndërkombëtare të Handbollit dhe Federatën Evropiane të Handbollit. Kapitull i veçantë është veprimtaria e handbollit pas vitit 1999. Popullata e dëbuar me dhunë nga Kosova po kthehej rrufeshëm në vendlindje. Kosovës po i kthehej edhe sporti, nisi të primoj lirshëm edhe handbolli. Kampionati i pari pas luftës nisi në vitin 1999. Kampion doli Kastrioti i Ferizajt në të dy konkurencat. Të arriturat 57 vjeçare të handbollit të Kosovës janë një historie rëndësishme e sportit botror. Kjo rrugë ka që gjatë shekullit 20 dhe fillimit të shekullit 21 u përshkua me suksesit të shënueshme. Pranimi i kushtëzuar në Federatën Evropiane të Handbollit është hapi i parë i bërë me shumë mund. Skuadrat e Kosovës tash po i bëjnë planet se si të paraqiten sa më denjësisht zyrtarisht në garat e kupave evropiane. Federata e Handbollit e Kosovës po vazhdon me këmbëngulësi veprimtari në rrafshin ndërkombëtar. Në radhë është pranimi i plot në Federatën Evropiane të Handbollit dhe në Federatën Ndërkombëtare të Handbollit. E pranimi i handbollit të Kosovës në Federatën Evropiane të Handbollit u zvarrit tani 10 vite me arsyetimin më shumë politik se sa ndonjë argument të qëndrueshëm dhe statutar. Mirpo, fal angazhimit të presidentit Eugen Saracini me bashkëpunëtor nga viti 2013 u shpejtuan këto procese. Kështu, delegacioni i Federatës së Handbollit të Kosovës i kryesuar nga presidenti i FHK-s Eugen Saracini, presidenti i nderit Mexhit Devaja, nën presidenti Nebez Ariqi, antari i bordit Faruk Mujka dhe Izet Gjinovci, sekretari i përgjithshëm, u thua në Dublin, vendin ku do të shkruhet historia më e re, jo vetëm e handbollit, por edhe sportit kosovar në përgjithësi. Pas hapjes së diskutimeve nga presidenti i EHF-s Jean Brihalt në foltorën e kongresit doli presidenti i Federatës e Handbollit të Kosovës Eugen Saracini, i cili në pika të shkurtra por bindse tregoi arsyet pse FHK-ja duhet pranuar me të drejta të plota.
Pas diskutimit të presidentit Eugen Saracini, në foltore pasaj doli presidenti Federatës e Endbolit të Serbis, Velimir Marjanović, i cili me argumentet e ti u mundua t'i bind elektoratin e kongresit pse nuk duhet të pranohet FKJ në IHF. Në diskutim mori pjesë edhe presidenti i IHF-s, Dr. Hasan Mustafa, i cili shpjegoi qëndrimin e IHF-s dhe pranimin e përkohshëm të Federatës së Endbollit të Kosovës në IHF, që ndodhi në muajin korrik në Zagreb. Votimi ishte elektronik dhe në të morën pjesë 43 përfaqësues të federatave anëtare të EHF-s dhe me 25 vota për dhe 18 vota kundër, Federata e Handbollit e Kosovës hyri në histori, duke qenë federata e parë e sporteve kolektive e cila ja doli të anëtarsohet me të drejta të plota në institucionet më të larta sportive të handbollit. Pas shumë e shumë përpjekjeve, tashmë Federata e Handbollit të Kosovës është zyrtarisht antare e 50 dhe e barabart e Federatës Evropiane të Handbollit. E kemi shikuar kështu edhe storien që ka të bëjë për historikun e handbollit, cilin ka përgatitur Meriton Mjekiçi, kurse tani këto momente unë në studio kam kënaqësinë e kam Jeta Huruglica, për ndryshe është U18, U19, mirë se erdhe, kam kënaqësinë Jeta që të kam. Është Pranvera Ferataj, U17, përshëndetje Pranvera, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. E di që Pranvera pak sa e lodhur se më njëherë prej ndeshjes direkt në studio. Egzon Gjuka, për ndryshe U19, U21, përshëndetje në mirë se erdhe. Përshëndetje. Jan Muqolli, U16, U18, mirë se erdhe. Si zeta. Kështu, ju keni fitu, këta kanë hupë sot. Kështu e ka, loja, her hupë, her fitën, por mbi gjitha, ju jeni tri edhe jeni duke mundu, në më tonë për me japë maksimumin. Ne dhe të trasim përgjithsi për embullin, në më tonë për juve, sa është e letë edhe sa është e vështirë, dhe me tonë mu marë pikrish me hëmbëll, edhe në anën tjetër sa ju duhet, dhe me tonë ko, përgaditje, ushtrime, prova, gjitha ato. Kështu, pianisi prej juve, të dyja, hajtë pianisi prej kësaj që pësa u këty prej ndeshë, dhe di se është pak sa e lodhën, një ndeshë me qenë atraktive, me qenë aktive, me qenë tonë kohën, e kia të stresin e përgjithsin, nësa ura e zhu sët, sa të ka dufë me bo prova para prakesh, psikologjik, me psikologjik faktikish mu marë me vetë vetën, se du të mi adalë. Jemi zhjunur e nëndë, asë ne i në shkuj kemi këqyre dhe lojnë Slovakia me Austrinë që e ka pasë, ta ne kemi pasë edhe lojnë tonë, edhe kemi pasë pak emocione. E merë një shumë apër zemrës të humbjen? Po i marë, po qka bëhet mas humbjes? A mbledhe një? Po mbledhe me një dhomë, i këqyrim gabimet të tona që kemi bëhet dhe mundu mi mi përmisu ma shumë. Mi përmisu. Në anën tjetër, Jeta, kështu që për një vajzë të reje cilë atë dërë në marë, pikrisht me në bolin, nga të rëgë pak, cilën mosh këtë villu vetë, sa është e letë, sa është e vështirë? Këtu në Kosovë nuk është shumë lartë, përshka këse kushtet janë shumë atë vështira se vendet e tjera normale dhe nuk i plëcona nga kushtet e nevojshme, ende, jena, one të me thonë, për veti këmë fillu tash i bëj 10 vjetë, që mirë nga me handball, po, onë jam për grupë moshën U18, U19, U18 që vitin e kalumë, të me thënë vitin 2014, kena marë pjesë në Gothenburg të Suendis për Europa Open, ku kena pasën loj me Austrinë, Francën, Lituaninë, edhe do shtetë e tjera. Ka qenë hira parë për neve dhe nërma që nuk u kona qletë, se përvoja bënë edhe pak vetën ato me një përvoj shumë atë madhe së na. Dhe po mirë, nuk ka qenë edhe shumë keqë. Kena lonë për shtypjet mira, nga anë disiplinori nga konën maksimalisht, të me thënë, në regullë. Dhe me ndoj që edhe me vjetë, du të kalonë pak edhe nga du të marim një përvojë dhe kena mu konë shumë a mirë. Ta është i kena garat për kualifikimet të kampionatit evropian, që matë në Rumani. Kosova merë pjesë në grupin e tretë,
që e kena një koqire sërbin, do e apare kena me sërbin. Kome mu mës me fitu shka bërët? Ku jetë me mu mës me fitu shka bërët? E po tash nuk i diot. Ato kanë përvoj pak ma të madhe se na dhe normal kanë ushtrime ma shumë dhe janë kanë kushtet ma ndryshtet se na. Po na kena mu mundu ma ato tunën se sa të mujna, të mujna. Që 10 vite, a ke mendu në njerë me tonë ndalë që jam lodhë, nuk përdu më me shku, nuk përdu më ma. Po, normal, kjo ndodhë të gjdo lojtarë, së do mas kur nuk të plëson krejta kushtet edhe dëshprosh me një anë që unë po vazhdoj, po nuk po fitoj kur gjo. Edhe pse kur i shofë mina lojtarët e tira, ka dhe bashkëtarët që prej Kosovës, po qëllun venet e jashme, ato i kanë kushtet shumë atë mira. Po që aja edhe nga ka motivu njëve ma shumë e vazhdu për para me mëri, që aty ku janë ato, edhe për mi mëri ato kushtë edhe shpesaj që shumë shpejt ka mu po. Gjeta, personalisht ju e kini mbështetjen e familjes? Po. Ma mërë menja që krejt na, mos me pas mbështetjen e familjes nuk ishme mujtë me vazhdu, aja edhe nga mbarën edhe për para, krejtë, jo veç mu. Pra vera, prej cides mosh ki fillu? Prej moshës një mdë vjeqore. Sa vitë të bënë që je? Që 7 vjetë i bënë 7-or. 7 vjetë në 7-or i bënë. Dhe, përgjësi, a ka ndodhë në një moment me thonë nuk përdu mo? Po, ka ndodhë shpesh. Po, apet që akum fillu, me vazhdu me ndë bërë. Edhe jo për krajnë e familje se keni? Po, për krajnë e bërë. Okej. E këzën, që sa vitë të bënë që je me pjesë e mbollë i Kosovës? Pjesë e mbollë i Kosovës jam ta një 7 vite. Kam filluar në klubin Besa Familja, që generatat e vogla të pionerve. Pasaj aty jam zhvilluar si lojtar. Po ata një karjerë, një sezon e gjysë në Prishtinë, për kushtet jo të mira financare. Po ata pasaj ofertë për sëri nga Besa të kthehem në ekipin ku kam filluar. Bisedova me drejtuesit e klubit dhe vendosa për sëri të kthehem në Besë dhe tani jam për sëri lojtari 5. Lojtari Besës 5. Kur jemi të kjo pjesa që diskutum pikrisht një ndoshtasi ri edhe më njëre i përmende edhe kushtet që kushtet nuk ishe në ashtë mira dhe këthej është përsëri në mbres, po je dëshpru në njëre dheri sot? Dheri sot ka pas momentu kërë nga dëshpru, për shumë premtime që i kena ma nuk është realizua asë njën, mës të mas një disa brej tëre, por ne jemi tri ende, e janë është të ushtrojmë dhe besoj se si nga ne ka synim të dalë nga Kosovar, po atë luajnë do një shtetë Europian, jo të qëndroj këtu, sepse këtu nuk ka hembol profesionalizm, shumica e lojtarve, ke jemi në për fakultete, në shkolla, në për puna, pra nuk është profesionalizm e mboli. Shpresoj se një ditë se cilë nga ne të arri të dalë jashtë në Evropë diku dhe të bëhet lojtar profesionist. Që kësë po më pëlqenë? Pse ndoshta më smeton, isha la një dit i plëcojnë gjitha kushtet. Edhe kjo është, edhe kjo është. Kosovë edhe të kemi një sport matë mirë, kemi... Me po foli qysh është realiteti, pra për momentin, realiteti është pak i idhur, pëse nuk nga pëlqen, po duhet të pranojmë. Kjo është realiteti, shumica klubeve kosovare, të themi, nuk kanë ndoshta edhe ndresa, po shpresoj se me pranimin e Kosovës do të vinë edhe sponsorat, dhe të shikojnë më shumë nga embollit, sepse janë drejtuar të thë më shumë nga basketi të gjithë sponsorët. Embolli është tani sporti, ka qenë deri tani që nuk është pranuar basketi i vetëmi që është ka qenë me drejta të plota, por nuk e ka pasur vëmendje në durë, besoj që tani do të kemi më shumë për kraje. Okej, Jan? Po, me embolli kam fillu më marë qështë në moshën 10 vjeqare, është të konë një periud atër pak ma eftirë, ta që në kurtët pak ma të mira. Me hëmbollë po vazhdojmë më marë dhe në mbetet vetëm me ushtru dhe me arritë sa ma shumë në të ardhme. Edhe ti njëjtë si kolegë me ndëna po ndryshe? Po shpresojmë që kushtet në Kosovë kanë më zhvillu sa ma shumë, me pas sponsora sa ma shumë, që na me mujtë edhe me vazhdu dhe si që ta dhe e këzoni mos më marë me punë dytësore, po me pas hëmbollin sport primar, shpresojmë që kjo ka me ndodhe dhe më bo mirë. Mu bo mirë. Pse po du pak ma pozitivitet me pas përshkak që ka tri edhe treja ndrështa që kanë qef edhe ndronë me qenë bashku janë e jo, bashku lunin, një lojnë, një ndeshje. Në anën tjetë mësë mi dëshpronë e ata që me thonë s'pas ka kushte, s'pas ka kushte. Po si do që tjetë shpresujem për ditë matë mira edhe... Okej, sa unë ditë ushtroni?
Australinë që gjallë det, që që kene? Ok, hajt, jeta. Po, që të det, për momentin i kena me klub, të me thonë, se i kena ta shka fillu dhe kampionati. Po. Edhe që është edhe për kupën e Kosovës, gjdo det, kena një orë gjysë në dy orë, në varet, lojtarët me mërmanja që nuk jena top, nuk jena top. Dhe kena me vazhdu, tash para në Rumani, që kena me shku në Rumani, mendoj që do në bëhet një të bim, i grupë mosha vuna në mdhejt, edhe do kemi ushtrime që zakonisht i mbajnë ka 2 herë në ditë, ka 1 orë gjys ose 2 orë. Me trajnira. 2 herë në ditë, më tonë, 2 herë në ditë, ka 1 orë gjys edhe 2 orë. Po tash, në varet tash a jena një java, 2 java në varet, sa është të bimi. Ok. Sa së gjatë. Në ekip edhe në kena gjithë dhe trening, ka 2 orë në ditë. Ka 2 orë në ditë. Edhe na, kem trening 2 herë në ditë, po më pa mundësi për me shku 2 herë në ditë, shumica lojtarëve shkojnë vetëm një herë, sepse shumica jenë me shkolla, me puna, zdo ditë ushtrojmë, nga onja ditë premten, zdo të shtunë dhe kemi loj, ka 1 orë gjysë ushtrojmë. Okej, e përmendi Besën, po në cilat ekipe jene jo? Unë jam Drita. Drita Kosovës? Drita Kosovës? Gjilonit. Gjilonit, a okej, Drita. Unë e Prishtinës. Prishtina? Po. Unë jam bashkë lojtari i Gjilonit në Besë. Në Besë, je. Cili ekip është ma i fortin Kosovë? Te ma shkuj tashe disa vite Besa duke dominu. Dhe Femnë, për momentin është Ferizaj. Ferizaj, a? Po Kastriotë. Kastriotë e Ferizajt. Se jënë ma të forta ato? Se jo? Po, ta shushtrime të bëjnë vete. Ja, për jënë gusi. Dhe ato kanë pak ma shumë përvoj se na dhe janë ma djetra pak lojtarët. Se na jena, kena me të grupë mosha dhe vjetër, tash për seniore që lujna, jena pak ma treja, na vjë një vele pak me punu, dhe se që kena me arritë dhe na suksesin të tjerë. A keni pas dikon të familjes që është marrë me handbollin? Po, më qëllë e diqe. Unë këm pas Hagjen, i cili u konë i njoftë në tërkomtaresht, ka lujnë shumë ekipet në dhaja, edhe jam krenar që e kom pas një acja. Përmendjemi. Arben më qolli. Ka lujnë në ekipet në dhaja, shpresoj që me jetë hapave ti edhe me punu. Edhe unë për përshëndet të dhe Arbenin edhe Besën. Sa të mi u kam bo? Sa të mi i kanë? I kanë kate. Kate dhe. A mirë ndë njëri me mbëllë? Ja, hajla të vëgjë. Hajla të vëgjë. Me po një ekip në tardhme. Po bash. Për Muqolle. Bash, ekipa Muqolle. Për ty? Po, dhune kam pas djallin Agjes Babit, edhe i ka qenë pra Hamza Gjuka, ka luajtur në Bes, në Prishtin, ka qenë një mbëllis i njohër në Kosovë. Në të kazu drejt, kur kosh edhe kur ju më shku në mbëllë, në fakt se kom di që shluhet, se kom pa korë, vështë nga thonë hajde, edhe me qiknallës tem. Stinën, këna vazhdu të anaj qështu me mbol, na u bo një vjetë, dy vjetë, tani na edhe u bo shëshnia, u bo grupe, edhe me dosh me dalë, së mëjshme, qështu. Lidhësh? Lidhësh për një klubi, ose për do vajza, dhe është shtirë tani me dalë prej që saj më. E, du, në kërkush, parë në kërkush këmë shku, këmë nu që është futbol, tani. E këmë ditë, që më ka përgjë futbolit, tani. E gjithash futbolin? Po, shumë dhe. Sonte, Ale, Holi a Barcelona. Raoli, Barcelona. Se di da me të këtu në studio të prit, e kom Liverpoolin të lujt e ishtë të hup. Kështë që, më stuji për se përmen kërjonin hitë, ma se ku ka të hup për Liverpooli jetë, kështë që vëse. Për mua dhe për Arbenin, është Barcelona, në rëndë parë, kurse për tjerë nuk e di. Me Raolin kja? Po. Me Raolin, në në po. Me Raolin. 3 me njeje, vadjava, edhe sot pati gola, 3 gola për Barcelona s'gjivi pa. E kena pandal që me në kështu. Ja, pa pa, sa zban, asë si. E di që një par mjyre duen edhe ato kushtet tjera cilat ju duen, janë uniforma, janë gjanat cilat duhet mi pas si cili për juve, dhe është pak sa e vështirë. është e vështirë, ndështëta, ti sigurosht ti kesh gjitha dhe nënën tjetër të e marë parasysh se janë edhe ndështëta pun të keq me sponsorizime kur jemi pikrisht tek përgjësit të sportet për pas basketbolit që jafe në sponsor por nënën tjetër edhe të mbolit edhe të futboli sponsorizimet janë shumë të vogla. I keni gjitha kushtet saj përket punës juj
në vendin ku, ku ushtroni? Nuk mendoj... Po, po. Nuk mendoj që është e përshtatshme, që është duhet me qenë për një lojtar ose për një klub. Sponsorat, jo vetëm në sportin e embollit, në përgjithësi në gjitha sportet është shumë dobë, për shkak se basketbolli cila ndoshta investon më tepër, ja më tepër. Është arsye për shembull hala nuk e kemi atë edukatën e sportit tamam që çdohet, edhe mendoj që me ku kanë më vëdisu, që ja vlen, domethënë sponsorosh një sport, edhe mendoj që kanë më bë kushtet më mirë, pse një herë për një herë nuk po aku. Nuk kam. Në BES, pra për klubin që jam për momentin, është klubi më profesionist në embol në Kosovës, pra qysh nga pas klubi a falë familjes i Drizit, të cilët sponsorizojnë klubin tashë sa vite, mendoj se kushtet janë ofër atyre europiane, pagat janë të gjitha me regull, kemi dreka para ndeshjeve, trenerkat na kanë siguru gjitha, jakne, ndresa, pra kushtet janë shumë të mira në klubin e Besës ku jam tani. Me isha, njëjtë rëvejtën. Edhe klubin e Prishtinës janë kushtet e mira. Kushtet janë të mira. Okej, okay, kur jemi të kushtet e mira, sallat, vendi për ushtrime? Qa ti pak? Top të shumë. Kur gjitha sportet më në mëjtë me një sall, ajo nuk më nuk me funksionu. Edhe në për sallë në pej është sallë mjaftë e mirë, pra nuk kemi probleme, por pak në sallët e Kosovës është e mbizotron ftofti. A, po. Kjo është një e me, që gjëra tjera mendoj si janë. Si dëmë sezona e dimnit është kogja e vështirë për ju, zakonisht duhet me dalë me vrapuma për para për mu në zema, kur të shkëm sallë me konë vishin në zemë. une e di që e ardhëmja e handbollit ka me qenë e mirë, për shkak se duke marrë para syrë që jeni pranu veç edhe jeni ndërkombëtarisht, besoj dhe uroj që keni me pas një tanë me shumë matë mirë, një sukses matë madhë, edhe që plëcojnë kushtet cilit prej juve të cilit jeni pjesë e handbollit Kosovës. Besoj dhe uroj si kena më të kundë një herë tjetër këshu me tarito a me sukseset edhe ku ju keni me tonë usemit ka shumë me gjithë shka edhe me paketat edhe me kushtet edhe me gjitha akto sepse e di që një ditë du të bëtë mirë. Falem deri shumë. Shpresojme. Falem deri shumë.